Në këtë edicion informativ të lajmeve do të keni mundësi të ndiqni punimet që po kryhen në sheshin e Çerçis Topullit në qytetin e Gjirokastrës kanë nxjerrë në dritë një pus çekullor, por firma zbatuese kanë punuar atë e bashkë me të edhe historinë çekullore të tij. Mirela Kumbaro ka nisur fushatën elektorale brenda institucionet e qytetit të Gjirokastrës. Në një takim partijak është zhvilluar ditën e sotme në Agjencinë Kombëtare të Punësimit dhe të Aftësive, edhe pse kjo është ndaluar me ligj. Qyteti Gjirokastrës mban rekord për sa i përket numrit të lartë të infektuarve me COVID-19, e megjithatë Ministria e Shëndetësisë nuk ka marrë asnjë mas për menaxhimin e situatës në Spitalin Rajonal Omer Nishani. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicioni informativ i lajmeve këtu në Channel 7. Ju njohim gjerësisht me kronikat e përgatitura. Punimet që po kryhen në sheshin e Çerçisit në qytetin e Gjirokastrës kanë nxjerrë në pa një pus shekullor, por për çudi firma që po kryhen punimet e ka mbuluar sërish atë, e bashkë me të edhe historinë shekullore të tij. Për këtë veprim, specialistët pranë drejtorisë rajonale të dreshëgimisë kanë konfirmuar se ky institucion nuk është vendosur në dieni. Punimet që po kryhen në sheshin e Çerçis Topullit në Gjirokastër kanë nxjerrë në dritë një tjetër pus historik në këtë zonë muzeale të Gjirokastrës. Ky është pusti i tretë qindra vjeçar që zbulohet në këtë zonë, ndërkohë që mendohet se janë edhe katër të tjerë, të cilët ende nuk janë zbuluar. Ajo që vlen të theksohet është fakti se më njëherë ky pus është mbuluar sërish, ndërsa dihet se Gjirokastra nuk ka patur ujë të pishëm dhe Ali Pashë Pelena në vitet 800 krijoi një sistem të sofistikuar për të sjellë ujë në shtëpitë gjirokastrite. Mendohet se janë gjithsej 7 pus se të tilla të lidhura me usjellsin e Ali Pashë Tepelenës, por nuk dihet se ky sistem i nënveshëm do të zbulohet ndonjëherë për publikun. Nëse gërmon poshtë gurëve të Gjirokastrës do të gjesh thesare. Kjo sepse asnjëherë nuk është gërmuar shumë thellë në zonën e pazarit të vjetër, që i ka rezistuar shekujve me radhë, e për këtë dëshmia më e mirë është dalja në dritë e dy puseve shekullor, kaldrëmit të vjetër disa metra poshtë atij aktual, apo katakombe të cilat u zbuluan gjatë restaurimit të qafës së pazarit. Punimet që po kryen pranë sheshit të Çerçisit u shoqërua me daljen e drejtë një tjetër pusi, po që për çudi, ai u mbulua sërish nga firma që po kryen punimet. Ky zbulim konsiderohet tepër i rëndësishëm sa i takon trashëgimisë së Gjirokastrës, po për çudi, bashkia apo firma që po kryen punimet nuk janë konsultuar me specialistët e trashëgimisë kulturore, apo akoma dhe më keq të konfirmonin lejen përkatëse lidhur mbi këtë veprim. Të paktën kjo ka qenë ajo që na është konfirmuar pas interesimit nga ana jon pranë drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore të Gjirokastrës. Dy prej puseve të cilët kanë tërhequr së tepërmi vëmendjen e turistëve ndodhen pikërisht në këtë zonë, njëri pranë xhamisë së qytetit dhe tjetri në brendësi të ambienteve të një subjekti tregtar të suvenirëve pikërisht në zemër të pazarit karakteristik. Vite më parë, fragmente kaldrëmi dhe ambiente katakombe kanë dalë në dritë gjatë punimeve në pazarin e Gjirokastrës. Arkitekti italian Fabrizio Torresi, gjatë studimeve në kuadër të projektit transizmik, ka folur edhe për këtë prezencë, për të cilën ai ka deklaruar se ato duhen studiuar, pasi i përkasin një funksioni dhe periudhe kohore të panjohur. Interesant është fakti i pozicionimit të fragmenteve të kaldrëmit në një nivel shumë më poshtë, jo vetëm nivelit të rrugës ekzistuese, por edhe hyrjeve të këtyre ndërtesave. Kjo të bën të mendosh për një nivel tjetër funksional që pazari Gjirokastrës ka patur. Pra, pazari i sotëm i Gjirokastrës ka funksionuar shekuj më parë dhe padyshim edhe fragmenti i gjetur i kaldrëmit si dhe ambientet në nivelin e rrugës aktuale janë një element tjetër që përforcon tezën në fjalë. Katakombet e pazarit të Gjirokastrës mund të përbëjnë një tematik për të studiuar në detaje, pasi mund të hedhin dritë për shumë pjesë pazbuluara deri tani në historikun e ndërtimeve dhe arkitekturës gjirokastrite. Arkitekti Torresi do të deklaronte një herazi se institucionet e specializuara do të duhet të organizojnë gërmime arkeologjike dhe studime për të parë me më shumë vëmendje dhe interes këta element të rinj në pazarin e qytetit të Gjirokastrës, por sot, për fat të keq, po ndodh krejt e kundërta. Thesaret e kohës që dalin në dritë mbulohen nga lopatat dhe mjetet e gërmimit. Rrjeti i usjellësit në Gjirokastër u kryet gjatë sundimit të Ali Pashë Tepelenës, ndërsa mendohet se në zonën muzeale ndodhen 7 puse. Ku me rasin e fundit, numri atyre që janë zbuluar shko në 3. Pazari karakteristik i Gjirokastrës u doq në shekullin e 17, e bashkë me to edhe pjesa dërmuese e historisë të tij. Gjirokastra është pjesë e trashëgimisë botërore UNESCO, fakti i cili ka ndikuar edhe në rritjen e numrit të turistëve që vizitojnë Gjirokastrën dhe kërkojnë të njihen me elementet historik dhe arkitektonik që e dallojnë nga qytetet e tjera.
Por që për fatë të keq, rasti konkret në fjalë nuk simulon trashëgimin dhe vlerat e Gjirokastrës, ndërkohë që në mbar botën zbulimi i elementëve historik mbështetet dhe ka vëmendjen më të madhe të organeve kompetente apo përgjegjëse. Kryesuesja e listës së Partisë Socialiste në qarkun e Gjirokastrës, Mirela Kumbaro, ka filluar fushatën elektorale brenda institucioneve në qytetin e Gjirokastrës. Një takim partiak është zhvilluar ditën e sotme tek Agjencia Kombëtare Punësimit dhe Aftësive. Kryesuesja e listës së kandidatëve për deputete Partisë Socialiste në Gjirokastër, Mirela Kumbaro, ka filluar fushatën nga zyrat e administratës shtetërore në kundërshtim të plot me ligjet e shtetit shqiptar. Kumbaro e shoqëruar nga kryetari i Partisë Socialiste në Gjirokastër, Genti Logo, dhe përfaqësues të kësaj force, kanë qenë të pranishëm në ambientet e Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive. Kjo është një nga format që kjo forcë politike ka përdorur edhe më parë, duke premtuar punësime para elektorale dhe një herazi presion ndaj punonjësve të administratës shtetërore. Ky nuk është rasti i vetëm, pasi prej ditësh, të gjithë drejtuesit e institucioneve publik po kryejnë propagandë në kuadër të zgjedhjeve të 25 prillit. Kumbaro për muaj me radhë nuk ka shkelur në Gjirokastër, ndërsa sot ajo shfaqet pikërisht në ambientet ku me qindra qytetar, prej ku është kanë aplikuar për një vend pune, që deri më sot nuk kanë mundur ta sigurojnë. Qyteti Gjirokastrës mban shifra rekord për sa i përket infektimeve të COVID-19. E megjithatë, kjo nuk e ka shqetësuar Ministrinë e Shëndetësisë për të marrë masa konkrete. Në Spitali Rajonal Omer Nishani është vendosur në dispozicion vetëm një dhomë që jepet shërbim parësor. E ndërsa për pacientët të cilët të rëndohen, ata nisen me urgjencë drejt kryeqytetit. Një tjetër problematik është edhe ajo e ndotjes ambienteve të jashtme nga mbetjet spitalore si maskat e oksigjenit, të cilat janë përdorur nga të prekurit me COVID-19. Edhe pse numri të prekurve me COVID në qytetin e Gjirokastrës është në shifra alarmante, Ministria e Shëndetësisë ka vendosur vetëm një dhomë në hyrje të spitalit rajonal Omer Nishani, e cila është shumë e vogël dhe nuk i ka kapacitetet e duhura për të përballuar një fluks pacientësh, të cilët janë në shifra mjaft të larta. Ndërkohë që në spitalin rajonal Omer Nishani ofrohet vetëm shërbimi fillestar i të prekur me COVID dhe më pas ata dërgohen drejt Tiranës nëse ka nevojë për mjekim të mëtejshëm. Qyteti i Gjirokastrës mban rekord për shifrat e të prekurve me COVID, ku gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 11 raste të reja, ndërkohë që aktive janë 1255 raste, e megjithatë, Ministria e Shëndetësisë nuk ka marrë asnjë mas për menaxhimin e kësaj situate. Në Spitalin Rajonal Omer Nishani, vetmi ambient ku trajtohen të prekurit me COVID është një dhomë e vogël me 3 shtretër që ofrojnë shërbimin fillestar. Burime zyrtare nga drejtoria e spitalit bëjnë me dije se në Spitalin e Gjirokastrës ofrohet vetëm shërbimi parësor. Dhe më pas, pacientët që ka nevojë për mjekim të mëtejshëm dërgohen drejt Tiranës. Ndërkohë që po sipas kësaj drejtorie është pohuar se ministria nuk i ka dhënë spitalit të Gjirokastrës statusin për të bërë spital COVID. Kjo tregon që ministria është mjaftuar me dhomën në hyrje të spitalit për trajtimin e të sëmurëve me COVID, çka nuk është normale, po të merren parasysh shifrat e larta të prekurve me COVID në Gjirokastër. Nga ana tjetër, qytetarët ankohen se kanë të pamundur të udhëtojnë drejt Tiranës për të kuruar, pasi edhe shpenzimet janë të larta, si për pacientët ashtu edhe për të afërmit që duan të kujdesen për ta. Duke përmendur edhe vështirësitë që hasin për mbërritje në spitalin rajonal Omer Nishani, pasi në zonat ku jetojnë u mungojnë shumë shërbime shëndetësore. E ke neve nuk vim dot na shatit të vim këtu, jo të shkojmë në Tiranë tani ti shoqërojmë atë ti ashtu tash. Që problem është problem vajs. Patjetër ti ishte këtu, se vije të pak këtu mirë, makinë vije, flisje edhe ikje. Jo të vesh në Tiranë, nëse të vesh tani me 140 lek, 14000 lek. Shu të vesh me 14000. Mora rad me 150000 ilaçe. Tani do vetë të marrë prapë. Ka njerëz që mund të përballojnë, ka njerëz që nuk i përballojnë dot. E mira është që të vinë këtu për të bërë shërbimin. Unë nuk jam Gjirokastrit, unë jam nga Përmeti, po veçandja për një vizitë këtu. Do të kam marrë makinën në dispozicion, edhe se përballoj dot këtë punë. Po e keqja të detyron që unë të vi tani ta bëj këtë punë. Edhe për Covidin nuk bëhet. Pata rastin e gruas, para 8 ditësh do në herdi përgjigja e Covid në mbas 8 ditësh. Po pse e dinë ata se di unë? Kjo është problemi qeverisë, sepse nuk intereson për popullin, po intereson për veden e tyre. Po ku kanë lek, tani është pa punësi, ku kanë lek? Po s'kanë të bëjnë ata që janë të sëmune? Shtë bëja do desur, shtë bëjnë tjatës, s'ka se shtë bëjnë. Si kur të mos mjafton të kjo, po të edhim një sy në ambjentet e ashme të këti institucioni që kuron dhe shëron sëmundje, është për të ardhur keq që i gjena është për tokë, ku mund të shihen edhe mbetje spitalore të hedhura shumë pranë ambienteve të hyrjes së spitalit, shiri nga të përdorura apo maska oksigjeni, që ndoshta janë përdorur edhe nga të sëmurë me COVID,
Janë një tjetër faktor që mund të bëjnë burim për përhapjen e këtij virusi, por ato janë hedhur aty si pa të keq nga vetë autoritetet spitalore, duke u bërë në këtë rast jo mbrojtësit e shëndetit, por dëmtuesit kryesor të tij. Banorët e fshatit Peshkpije sipërme po financojnë në mënyrë vullnetare rikonstruksionin e rrugës kryesore. Ata janë shprehur se kjo ndërhyrje vjen pas shumë ankesave të cilat janë bërë në bashkinë e Dropullit dhe që kanë rënë në vesh të shurdhër. Një tjetër problematik është furnizimi me ujë të pishëm nga linjat e amortizuara dhe pagesa e lartë e faturës pasi çmimi është ngritur nga bashkia e Dropullit. Banorët e fshatit Peshkëpije sipërme po kontribuojnë në mënyrë vullnetare, duke mbledhur vlera monetare për rikonstruksionin e rrugës kryesore që të qëndron drejt kësaj zone. Ata janë shprehur se kjo rrugë rreth 200 metra është mjaft e domosdoshme për komunitetin e mbetur aty, ndërsa kërkesave të herpashershme të kryera dhe drejtuar bashkisë Dropull nuk i ishte dhënë asnjë zgjidhje, ndërsa ndihma e vetme që u shofruar janë disa subjekte private të cilat u kanë dhënë lëndën e parë ndërtimore. Ne si banorët e fshatit Peshkëpije sipërme kemi kërkuar të bashkia të për disa investime në fshat, për regulimin e vatrës e kulturës edhe për një rrugë kryesore të fshatit që shpreshur. Përgjigjen nga ana e bashkisë nuk e kemi marrë. Atëherë u detyruam nga disa shpenzime, nga disa të ardhura që kishim ne si fshat. Edhe me ndihmën në disa firmave privat të fillojmë punën në vatrën e kulturës edhe për të bërë dhe rrugën. Si shikoni dhe vetë, kemi grumbulluar zhavorin, kemi pulur çmendin, edhe si shpejti tani do fillojmë për të hedhur beton. Pra, rregullimi i rrugës kryesore po bëhet në mënyrë vullnetare nga të ardhurat tuaja personale. Tona dhe personale dhe nga ndihmën e disa etëri private. Problemi ngritur nga banorët e fshatit Peshkëpi është edhe situata sa i përket furnizimit me ujë të pishëm. Ata thonë se sot janë të detyruar të paguajnë fatura më të larta sa i takon anës financiare, kjo si pasojë çmimit të ngritur nga ana e bashkisë Dropull, ndërsa linjat e ujësjellësit janë kreditësisht të amortizuara. Kishim ujin e kemi sjell vet nga mal. Me të tëra shpenzimet tona, e mori komuna, bashkia, shtoi pagesët, edhe nuk ka bërë asnjë investim, tubat janë të vjetra, mirë ato qesme të, se cili ka qesme në vetë, tubat janë të vjetra, të tërë mbeturinë në vitin e për shpitonë. Kur thoni qoj pagesën, qoj detyrimin mujor? Mujor. Sa e kishtë? Nga 3.000 të vjetra, vajti 5.000. Domthonë, edhe e mori ujin falas, të tëra punimet nga ne, me depo të re, me të tëra, edhe eri që shmimin, edhe zbën asin veprim. Ashtu si edhe mjaft fshatrat e tjerë, edhe në Peshkëpinë e sipërme kanë ngelur shumë pak banor, kryesisht moshat e thyera, të cilët sigurojnë të ardhurat e tyre nga blegtoria dhe buqësia, apo ndihma nga të afërmit e tyre të cilët prej kohësh i janë drejtuar emigracionit si e vetmja mundësi punësimi. Kryeministri Rama nuk ka pranuar zërat kritik që t'jen pjesë e listave të kandidatëve për zgjedhjet e 25 prillit, e kjo kanë gjallur pakënaqësi në Partinë Socialiste, emrat të cilët kanë dhënë kontribute në këtë parti edhe gjatë kohës që ka qenë në opozitë, kanë ngelur jashtë listës, çka ka sjellë zhgënjim brenda së listës, por edhe tek qytetarët. Diskutimet e socialistëve për kandidatët që do të përfshiheshin në lista nuk ishin as pak të lehta. Në limita a fatit, kreu i grupit e Partisë Socialiste, Taulant Balla, bëri publik emrat e skuadrës së 25 prillit. Tensioni që shoqëroi diskutimet me dy erë të mbyllura, u reflektua në pozicionimet larg zonës së sigurt të shumë prej eksponentëve të Partisë Socialiste, me styre ministri shtetit për diasporën, Pandeli Majko, i renditur i 19 në qarkun Tiranë, i cili ka shprehur hapur pakënaqësinë për renditjen nga ana e kryeministrit Edi Rama, gjë që u reflektua edhe në pamjen e ministrit pas përfundimit të mbledhjes. Jashtë zonës së sigurt u la edhe Fatmir Gjafaj. Ndonse ish ministri i brendshëm, prej javësh kishte nisur fushatën në 110 në kryeqytet, kryesia e socialistëve i rezervoi vendin e 23 në Tiranë. Larg fitores së mandatit të radhës për deputet u la edhe ish ministri i mbrojtjes Mimi Kodheli. Socialistët e vendosën në vendin e 21 në një qark ku ata synojnë të fitojnë 18 deputet. Surpriz në listat e Selis Roz ishte edhe pozicionimi i deputetit Alket Hyseni, i renditur 11 në qarkun e Vlorës, aty ku PS, objektivin maksimal, e ka të fitoj vetëm 9 mandate. E përveç pozicionimit larg pjesës fituese të listës, një pjesë e mirë e emrave të rëndësishëm në PS nuk u rikandiduan.
Një prej tyre ministri i dikurshëm i kryeministrit Rama, Ditmir Bushati, i cili nuk do të kërkoj votën në Shkodër nën siglën e Partisë Socialiste. Në lista është vënë edhe mungesa emrave të tjerë si Elva Margariti, ministre kulturës, Sandër Lesha ish ministri i brendshëm, Sadria Bazi, Elona Gjebrea, Adnor Shameti, Senida Mesi e të tjerë. E papritura e radhës që doli nga diskutimet në Selin Roz, ishte pozicionimi i Olta Gjaçkës në Shkorç, e renditur e treta për zonën e kolonjës pas Berina Gjylametit në Pogradec. Socialistët shërblyen një pjesë opozitës parlamentare Halit Balteri në Tiran, Nimet Musaj në Fier, Klajdi Qama në Berat, Ylli Sheu Tiran, Enver Roshi në Elbasan dhe pse jo në pozicionet të sigurta, ndërsa është larguar përfundimisht Basilika Hysi si dhe Glantina Gjermeni, dy zonja të cilat kanë patur mjaft kontribut për një kohë të gjatë në radhët e Partisë Socialiste, ndërsa të njëjtin fat ka patur dhe ish deputeti Gjirokastrës i zgjedhur në vitin 2013 Anastas Angjeli. Lista përfundimtare ka sjell mjaft pakënaqësi brenda Selis Roz, e cila pretendon të fitojë mandatin e tretë të saj, por këto ndryshime, spostime apo më keq edhe përjashtime, duket se do të kenë Kosovën e saj në zgjedhjet e 25 prillit, ndërsa kjo zgjedhje e kryetarit të Partisë Socialiste po shihet edhe si një formë për të vijuar të mbajë këtë subjekt politik nën kontrollin e tij, edhe në rast se Partia Socialiste humbet zgjedhjet e ardhshme. Lidhur me emrat që tashmë janë zyrtarizuar, sa i takon qarku të Gjirokastrës, ajo që bie në sy është fakti se në listën e kandidatëve nuk është i përfshirë asnjë qytetar Gjirokastrit, i cili jeton apo punon në qytetin e Gurt, e të mund të përfaqësojë këtë zonë në parlamentin e ardhshëm shqiptar. Pasi emrat kryesues, dihet publikisht që nuk i lidh asgjë me Gjirokastrën, përveç se origjinës shumë të hershme të tyre, të cilën këta ish deputet, sot sërish kandidat, e përdorin dhe shfrytëzojnë si formë për t'u afruar me elektoratin me qëllim marrjen e votës së tyre. Ajo që vlen për t'u theksuar është fakti se Partia Socialiste gjithmonë në Gjirokastër ka vendosur për kandidim benjaminët e tyre për të marrë mandatin e deputetit, ashtu siç ndodhi edhe me Anastas Angjelin, Arben Ahmetaj apo Erion Veliaj, persona të cilët Gjirokastra nuk i pa më kur pas shpalljes së rezultatit të vitit 2013, pavarësisht posteve që morën më pas këta politikan. Në këtë moment ndalemi në një blok informacionesh që na vijnë nga Rendi. 11 vjeçari që u aksidentua gjatë ditës së djeshme në qytetin e Gjirokastrës ka ndruar jetë në spitalin e traumës si pasojë plagëve të marra. Nga ana efektive të policisë është vendosur në pranga drejtues i mjetit një 45 vjeçar banues në Sarand. Goditet një tjetër rast i falsifikimit të monedhave dhe shpërndarjes së lëndëve narkotike në qytetin e Gjirokastrës. Uniformat blu kanë arrestuar 32 vjeçarin me inicialet LD. Specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik e financiar në bashkëpunim me seksionin për hetimin e narkotikëve, pas informacioneve të siguruara në rrugë operative se një shtetas dispononte kartë monedha të falsifikuara dhe shpërndante doza me lëndë narkotike kanabisativa, organizuan punën dhe si rezultat arrestuan në flagrancë shtetasin LD 32 vjeç banues në Gjirokastër. Gjatë kontrollit fizik dhe kontrollit në banesën e tij, këtij shtetasi ju jetën 400 euro të dyshuara të falsifikuara, disa doza me lëndë të dyshuar kanabisativa, fara të dyshuara të bimës narkotike dhe një thik të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Një fëmijë i moshës 11 vjeç ka humbur jetën si shkak i përplasjes së tij nga një automjet në aksin rrugor Gjirokastër-Kakavie. Mësohet se vogulushi i përkiste komunitetit Rom, ndërsa drejtuesi i mjetit shtetasi me inicialet SS 45 vjeç banues në Sarand, është arrestuar me njëherë nga ana e uniformave blu. Fëmija i mitur është transportuar me njëherë pranë spitalit rajonal Omer Nishani e më pas drejt atij të traumës në kryeqytet, por pavarësisht përpjekjeve të ekipit mjekësor, vogulushi ka ndruar jetë, ndërsa mësohet se aksidenti ka ndodhur në vendin e quajtur Ura e Çapos. Në lidhje me këtë ngjarje, grupi hetimor po vijon punën për zbardhjen e shkaqeve të këtij aksidenti që rezultoi fatal për jetën e 11 vjeçarit, ndërsa materialet në ngarkim të drejtuesit të automjetit i kaluan prokurorisë shkallës së parë Gjirokastër për veprime të mëtejshme. U bë tashmë një vit që vendi ynë po përballet me pandeminë e COVID-19. Qytetarët e Gjirokastrës listojnë disa nga problematikat që janë përballur gjatë këtij viti për shkak të krizës ekonomike, si mbyllja e bizneseve, rritja e fenomenit të papunësisë apo rënja e fuqisë blerëse. Është bërë tashmë një vit nga shfaqja e COVID-19 në Shqipëri, që prej marsit të vitit 2020, Shqipëria vazhdon të jetë mbërthyer nga kriza e pandemisë. Pasojat e kësaj krize në ekonomi shfaqen të rënda nga dita në ditë, falimentim biznesesh, shtimi papunësisë, rënje e fuqisë blerëse, e prodhimit vendas dhe shkëmbimeve tregëtare,
por çfarë humbën njerëzit në këtë vit pandemik? Qytetarët e Gjirokastrës listojnë disa nga problemet me të cilët janë përballur deri më tani. Mora shumë keq financiarisht e të gjitha janë. Probleme nga më të ndryshme. Nuk... Juve ju kanë ndikuar në punën që bëni? Plotësisht. Ky vit pandemik ka qenë vit i vështirë në përgjithësi, që është në rang botëror, nuk është vetëm Shqipëria. Paralizuar është vendimi ekonomik i ka ndash turizmi, ndash shërbimi urban, ndash të gjitha janë gjithatë janë lidhur. Në qeveri ka probleme, ka një mal në probleme, ka një mal. Vendi ka ngelur në regres, nuk është në para kështu Shqipëria me këto. Me monopole, metropole, me konkurencë të pandeshme, me një zhvillim të pabarabartë. Ne shikojmë, ka stagnacion ekonomik, nuk ka zhvillim ekonomik, vendi ka ngelur, janë të ndërtura, janë komplekse. Po shumë njëra kanë munguar, kërësore, është s'ka punë, kërësore, njëret janë pa punë, edhe marë rrungën kërë vetit këta të nejtë. Katastrofë totale, në të gjitha, stres moral të gjitha, pa punësi të gjitha, qëtar të ndikojt, ja shife vetë, ja rruga, në ku e ke. Deri tashti në kanë lën, do me thënë në mëshirë të fatit, po pas një mbështetje, unë me gjithë grua me koronë, më dhanë 2 milion lek dhe shteti asë një kindarkë. Këtu popullisht në ditë të zesë. Në një vit pandemik, në total janë infektuar 114.000 persona, ndërsa 1956 prej tyre kanë humbur jetën, ndërsa në një vit të vështirë, Shqipëria është ende duke u përpjekur të përballë COVID-19. Labova e Kryqit është një nga fshatrat me potencial natyror, historik dhe kulturar. Kisha e Shën Mëris, e ndodhur në këtë zonë, vazhdon të ruhet me fanatizëm nga banorët e zonës dhe shërben si një atraksion turistik. Një material më të zgjeruar do të keni mundësi ta ndiqni pas siglës mbyllëse të edicionit informativ për fshatin Labova e Kryqit. Labova e Kryqit është një nga fshatrat më me potencial natyror, historik dhe kulturar. Kisha e njohur e Shën Mëris i shton edhe më shumë bukurin këti vendi, ku kryqi i njohur prej nga ka marrë dhe emrin, këtë vend është vjedhur vite më parë. Por kjo nuk i pengoj banorët e zonës të vazhdonin të ruanin kishën antike. Kjo kishën është si pas të njëve të kujderënve të fshatarve tonë, është ndërtuar nga Justiniani i parë. Vitin e të tëran nuk djetë, nuk ka në një histori se kur është ndërtuar e kur është bërë. Ka një bishkrim për jashtë të dera, 554, ajo nuk djetë. Historianë dhe këta që kanë ndërsuar, e kanë ndërsuar të shekullit të 13, po kjo duhet jetë me hershme, si pas ikonave këtu, delgjë është me hershme. Kjo është vjedhu për herë të parë, që kanë marë kriqin më të rëndësishmi e fshatit tonë dhe të kësaj kishe, në vitin 1989, dhe ai krij nuk u gjendë më si punë që sharake, u dënuan ata që e morën dhe ai që e mori më pas nuk u dënua asnjë ditë. Këtu ka shumë turistë që vinë, sidomos të huaj, vetëm tani nga pandemia nuk u vinë, vetëm vinë nga zonat tona lashtësia. Janë të mahnitur me lashtësinë dhe me ikonostasin, shumë i bukur. Për kohë është lashta. Edhe është ndërtuar në Justiniani. Është ndërtuar në vitin 554. Ka qenë, domethënë, për vendin, për Shqipërinë. Freskat e tjera apo piktura murale që mund të zbulohen me kalibrin? Po, ka. Është dhe dera këtu na, po ta shihni dera na brenda i ku me jashtë për shkollës. Është të tërënësit të zbulon, dera të hapet, për si është që e dhe tërënësit të hapet dera. Si dëshmi e mirë, e historisë të kulturës të asaj kohë. Kisha është nga asetet e çmuara që ky fshat ruan me fanatizëm, për të zhvilluar turizmin, një herezi, duke ndikuar në ekonominë e banorëve të këti fshati. Në këtë moment e ju njohim me një blok informacionesh që vinë me ngjarjet më të fundit që janë zhvilluar gjatë ditës së sotme në vendin tonë. Presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë ka bërë një sër kritikash sot ndaj qeverisë shqiptare lidhur me klimën e krijuar për zhvillimin e biznesit në Shqipëri dhe aty amerikan në veçanti. Në një konferencë për sfidat, normalitetin e ri dhe zhvillimin e biznesit në vitet 2020-2021, të vështira për shkak të pandemisë, presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë, Enio Jaço,
Tha se pavarësisht përgjegjësisë që ka biznesi vet, nevojitet mbështetja shtetërore për të punuar në këtë normalitet të ri. Jaço e konsideroi jo pozitive, jo me dinjitet klimën e biznesit në Shqipëri. Situatën e lidhur me investitorin amerikan që erdhi për të investuar në aeroportin e Rinasit ndër të tjera. Kërcënimi më i madh i ekonomisë shqiptare vjen nga korrupsioni dhe ne do të inkurajojmë të gjitha forcat politike që të punojnë së bashku. Kjo është një nismë shumë e rëndësishme dhe do të ndërmarrim një hap pikshënues për politikanë dhe deputet në Shqipëri që vlerësojnë qëndrimin e politikanëve dhe deputetëve në lidhje me agjendën e pro-biznesit, ka thënë Matej Jaço. Shqipëria ka humbur 9 vende në raportin e Fondacionit Heritage për liritë ekonomike në vitin 2021. Ky është botimi më prestigjioz i kësaj fushe. Sipas publikimit, thuhet se Shqipëria aktualisht ndodhet në vendin e 66 në renditjen botërore dhe vlerësohet me 65.2 pikë. Krahasuar me një vit më parë, Shqipëria ka humbur disa pikë në renditje. Rezultati i saj i përgjithshëm është ulur me 1.7 pikë gjatë kësaj kohe, kryesisht për shkak të drejtave të pronësisë dhe problemeve në sistemin gjyqësor. Aktualisht Shqipëria renditet në vendin e 35 mes 45 vendeve në rajonin e Europës dhe rezultati i saj i përgjithshëm është nën mesataren e rajonit, por mbi mesataren totale në botë. Për të përparuar në rrugën drejt Bashkimit Evropian, Heritage shkruan se Shqipëria duhet të forcojë institucionet e shtetit të së drejtës dhe të përmirësojë rezultatet e saj në gjyqësore dhe në integritetin e qeverisë. Shqipëria numëron mbi 44.000 analfabet në të gjithë vendin që nuk dinë as shkrim dhe as këndim sipas të dhënave të publikuara nga Organizata për Edukim, Shkencë dhe Kulturë e Kombeve të Bashkuara UNESCO, që i takojnë vitit 2018. Nga totali analfabetve, 7% ose mbi 3.000 persona që i përkasin moshës nga 15 deri në 24 vjeç. Të dhëna më të detajuara tregojnë se analfabetizmi është i përhapur më së shumti në komunitetin rom dhe në personat me aftësi të kufizuara. Matjet e UNESCO-s për analfabetizmin i referohen popullsisë në moshë pune me mbi 15 vjeç. Kjo dhën tregon se një pjesë e popullsisë në moshë pune nuk gëzon aftësinë më elementare. Popullsia arritur analfabet 2.3%. Arsimi në Shqipëri është i detyrueshëm deri në moshën 16 vjeçare, por paraafërsisht vetëm 92% e nxënësve mbarojnë arsimin bazë dhe vazhdojnë studimet në nivelin e mesëm. Edhe pse shkalla e regjistrimit të fëmijëve në moshë shkollore në vendin tonë është mbi 99%, ka prova se shumë fëmijë nuk regjistrohen në shkollë ose nuk arrin të përfundojnë arsimin bazë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të lajmeve këtu në Channel 7. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju kujtoj se për ngjarjet më të fundit mund na vizitoni në faqen tonë të webit channel7.net, si dhe në kanalin e YouTube-it RTV Channel 7. Bashkë në takojmë. Niste 5 kilometre larg qytetit të Gjirokastrës ndodhet fshati Labova e Kryshit, aty ku natyra, kultura dhe historia shkrihen në një. Rrëzmali të Buretos, Labova e Kryshit është një truall me shumë histori, mite dhe legjenda. Të gjitha këto venda si të lidhin me kishën simbol të këtij fshati, e njohur si Kisha e Labovës së Kryshit. Prej këtej nis historia e këtij vendi të bukur e të begat, që duket se natyra e ka bekuar në çdo pjesë. Legjenda më e hershme që flitej dikur, por edhe sot, është ajo që në këtë vend u fshet dikur Apostull Pali. Ndërsa kisha ndërtuar shumë shekuj më parë, njihet për kryshin mistik. Kisha Bizantina është vendosur në qendër dhe funksionon si zemra e këtij fshati prej nga nisë gjithçka. Kisha e Labovës së Kryqit është një nga monumentet më interesante në Shqipëri, që i kushtohet Shën Maris. Ndërtesa është tipike bizantine, me një kupol të lartë qendrore, me navën dhe islete ndërtuara në mënyrë që të krijojnë figurën e kryqit. Hyrja kryesore në kishë është përmes një narteksi të mëvonshëm, ka të paktën në nivele të dallueshme afreskësh, të pikturuara në sipërfaqen e mureve të brendshme të saj. Kisha shkon thell në kohën e perandorit Justinian. Kryqi nga ka marr emrin kisha, por edhe fshati u voll 80 vite më parë, pa u gjendur kur kushen autorët që e grabitën prej aty.
Vet kisha e Labovës mbar vlera të shumta. Është një dëshmi e gjallë e historisë, kulturës, fesë e trashëgimisë tonë, që i mbijetoi kohës. Donza ju venos flaka, ajo shpëtoju mrekullisht, ndërsa sot qëndron ende në këmbë, duke i sfiduar të gjithë. Kisha ka një arkitekturë të rallë, ndërsa për ndërtimin e saj, donse kanë kaluar shumë vite, gjurë më tregojnë edhe kufirin, se si një pjesë ndërtua nga Justiniani dhe pjesa tjetër nga Ali Pash te Pelena. Brenda saj ndodhen afreske e piktura murale, që dëshmojnë ekzistencën e saj shekullore, ndërsa të tjera priten të zbulohen. Kjo pasi dikur, gjatë pushtimit turk, ata u përpoqën të çrënjosnin kristianizmin, e bashkë me të, çdo gjë që lidhej me këtë fe. Kisha ka tre hyrje, por çfarë simbolizon numri 3? Numri 3 është përshërë një si numri i përsosmërisë, në emër të Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Koncepti i trinisë ose natyra e tre fishte hyjnores ka qenë pjesë e psikikës tonë për mijëra vite dhe është faqur në tregimet e krijimit, mitet, shkrimet fetare dhe tekstet e shenjta në të gjithë botën. Nga ku mendohet se vjen dhe kjo taktike përdorur te kjo kish. Nga ana tjetër, vjedhja e kryqit të Labovës ka disa versione, por asnjëherë e faktuar. Ky kryq ka një rëndësi të veçantë, pasi në zemrën e tij ka qenë relik mbajtës. Njësoj siç bëheshin kishat që ndërtoheshin mbi një ashkël, edhe ky kryq ka patur një ashkël, 100 gram, nga druri i kryqit ku u kryqëzua vetë Krishti. Dhe ky është një fakt historik. Rëndësia e këtij kryqi është se mbahej si kryq shërimtar për sëmundje të pashërueshme nga Labovitët. Por më tepër, ishte kryq shëtitës në shumë vise për të realizuar qëllimin e tij, të shëruarit. Kjo sipas banorëve të zonës, të cilët sot e tregojnë këtë si një legjendë. Kjo kishë është sipas thënieve të kujdesëve të fshatarëve tonë, është ndërtuar nga Justiniani i parë. Vitin e të tëran nuk dihet, nuk ka në një histori se kur është ndërtuar e kur është bërë. Ka një bishkrim për jashtë të dera, 554. Ajo nuk dihet. Historianë dhe këta që kanë vlerësuar të shekullit të 13. Po kjo duhet jetë me hershme, si pas ikonave këtu, delgjë është me hershme. Justiniani ka ndërtuar thuhet për një Konstantin Laboviti. E kishte shpatarakun e tia të parë dhe për ndër të tia i tha që dëshiron, unë i tha duaj një kishtë fshatin tim dhe thuhet që është ndërtuar vetëm për atë fshatar. Kjo është vjedhur për herë të parë që kanë marrë kriqin më të rëndësishmin e fshatit tonë dhe të kësaj kishe në vitin 1989. Dhe ai krij nuk u gjendë më si punë që sharake u dënuan ata që e morën dhe ai që e mori më pas nuk u dënua asnjë ditë. Këto janë të dhëna më mbarë, më pasaj vjetën disa gjira tjera. 2007 janë vjetën këto ikonat këtu. Këtu ka shumë turistë që vinë, sidomos të huaj, vetëm tani nga pandemia nuk vinë, vetëm vinë nga zonat tona lashtësia. Janë të magnitur me lakë të shtësinë dhe me ikonostasit, shumë i bukur. Ikonostasit nuk është pastruar në njëherë, nuk është vendorë për shumë të pastruar dhe së të bëhet. Gjithet e tjera janë bërë. Por ashtu kërkime duhet këtë akoba këtu, se këtu ka të gjitha pa zbuluar. Par vjetër zbuluan këto ikonat këtu. Të tëreja këto zbuluan atë vit që bëmë restaurimin e kishës këtu. Këtu brenda nuk u bë asnjë punim, do të thënë në gjërat që kishte piktura, kishte gjëra këtu brenda, vetëm u bën disa riparime të vogla. Kurse riparim për zbulimin e këtu edhe të monumenteve që i zbuluan. Ne kisha ka nevojë për restaurim të plot, vetëm të vinë ata të monumenteve të për kontrollin edhe për ikonostasin. Lujë kontrol të imtë, të me dëndë se mund të ketë pjëturat të tjera të burluara dhe të gashtu. Që nuk janë zbukur. Mund të ketë të tjera. E ruaj dhja këtu, neve kemi me sinjalet, kemi vëndë një rojë, po vetëm nga të ardhurat e kishës, jo nga shteti, asë nga Pitropia. Shteti ka një kujdestar që vjen njerë në muaj, njerë në 15 ditë, vjen kontrolon, bën, e kjo është. Kuse neve mbajme vetëm e të ardhurat e kishës. Është rëndësishme të ruaj të objekte?
Kjo është ruajtur gjithkohë. Nuk është ruajtur se është ruajtur sot. Në kohët e para dhe në kohën e luftës se në këto kriqe i mbajesh në përshpira, në mbanin njerëzit në përshpira dhe mbanin të fshehur. Për të mbajtur në shtëpi e mirin ata kur ai që kujdesohesh për kishën, për shkak të çapit trop ose që ka një njerëz i besuar që nuk u ngjitesh ose nuk ashtu, që ka i besuar, ai e mirë të mbante për sigurinë në shtëpi. Kurse murësh një njerëz, edhe ashtu e mirin dhe e mbanin në shtëpi për të që kishin, do me tënë, thoshin që po kërcit i kriqi, shpëtove, po s'kërcit i kriqi, njeri u i sëmur do t'i ki, të vejnë atë jetë. Edhe kjo është, faktikisht, ka qenë, si pas të dëgjuarve dhe legjendës dhe të ardhë, dhe ashtë fshatarve, bashkëfshatarve tonë më të vjetër, që ajo është duk, në ato vite, edhe tani s'kemi ku t'a gjemi. Pa kriqin, ashtu dhëmë, kishin labohës, të kriqit pa kriqin, sikur nuk shkon, po jemi të detyruar të pranojmë se kemi. Kjo është një kishë e lashtë, pe kohë është lashta, edhe është ndërtuar në Anustiniani, është ndërtuar në vitin 554. Ka qenë, do me thënë, për vëndin, për Shqipërin, do me krishë shqiptare. Por nuk ishin se shti vinin në ato kora se se gjua, dhe u munduan të vinin shkronja greke. Kjo i vlen vëndit tonë, për të cilën është historia, fshati dhe tu ka qenë i lashtë, ka qenë i lirët, dëshmojë do më dhënë se është dhe kalaja atje duket në majtë bregu të kalaja atje, konë e luftës të në të shtatës, në një shtatë muaj këtu e ruajta. Unë isha, se po mos isha unë që dira të idim. Isha deri në prill, do më dhënë deri sa mbaroj lufta, do më dhënë një muaj i ka para se të mbaron dhe lufta, që vajta në Greqi. Po, po, ka, është dhe dera këtu në anë, po të ashtë një dera në përndaj, kome jashtë për shkollës. është dhe të rëndësit të zbulon, dera të hapet, po si është dhe të rëndësit të hapet dera. Të shikom dhe neve se si banor të labovës që jemi këtu, ko s'ka thonë ka atje, po se qka nuk dhjet, nuk kemi haritur të avizdojmë, asë një veri, asë njeri. Në qina si për e panë që tje degraduar që meri, thonë që ka kocka, pase qka e vërtet nuk djetë. Ajo pjesën dhe për shkollës kanë ngellur e pavizituar. Neve në kala, unë kam punuar në kala ati, në kone Ramizit. Edhe kemi gjetur eshtra të lirve që kanë luftuar që janë vrarë, kajtë koka. 5 gjepon, mos 5 gjepon, 10 gjepon. Kokë, do me dhe ka kjo njerës më me kocë nga neve, qemi në nësë jemi zhjo. Kocë ka këtu duhet zbuluar, duhet parë, do me dhe zesh njerës kanë kjo në këtu, që neve jemi pasarë që dhe tire. Si dëshmi e mirë, e historisë të kulturës të asaj kohë. Është e rëndësishme të ruen këto të fundit? Është e rëndësishme shumë, po si të ruen, sidomos kisha e me qka kisha brënda e me të tëra e fshati duhet të mos të deformohet, të mbat ashtu si qka qënë, na kjo kishë këtu që vëlen, do me thënë që të vinë të shonë vjetërsira, jo të shonë gjira të tëra. Këtu më të shumë jam pensionist të tërë, ndryshe, ja, filluan dhe ja, dhe ajo shtëpia atje për hotel. Po tani e mbaroti. Jo, se për fshatin nuk e kam. Si vjet shumë pak. Këto vite ka patur shumë. Isha edhe vjetër 1500 vjet, shumë e mirë. Vizitor ka patur më shumë, po na çështja koronës tani s'ka ndarë. Labova është një vend i largët, i vogël, por kjo nuk e pengoi usinjanin e parë të ndërtonte aty një kishë të jashtëzakonshme, që ngjan me atë të Shën Sofis. Por si shërbente kryshi? Ku i t'i interesoj vjellja e ti, duke marë parasysh luftën që sistemi e saj kohë në Shqipëri i kishtë shpallur fes në ato vite.
Të moshuarit e fshatit, të cilët arritën të jetonin në atë periudhë, thonë se ky kryq kishte veti të jashtëzakonshme, që shkojnë për te reales. Banorët besonin tek fuqia e tij. Kryqi vendosën në dhomën e sëmurit të pashpres, vendosej aty dhe nëse gjatë tre netve, kryqi kërsiste tre herë, atëherë i sëmuri do i shpëtonte vdekjes, në të kundërt do të vdiste. Ky kryq shohej me një shpur djem shkalorësish, së bashku me priftin e fshatit, që bënda shërbesat, bashku me mëtrimat e Shqipërisë. Ky kryq ka mbijetuar plot 1500 vjet, ndonse shumë kisha apo xhami u prishën, kisha e Labovës, arriti të bijetonte. Për shkak të vlerave kryqi ruhej nga një person i cili paguaj nga shteti, në një dhomë të veçantë, të cilën, as banorët e zonës nuk e dini me saktësi se ku ishte. Zhdukja e tij nga kisha ishte një trishtim për banorët që besonin jo vetëm në fe, por edhe te kryqi që me humbjen e tij duket se i humbi fshatit identitetin. Banorët e Labovës e denoncuan atëherë në degën e Gjirokastrës, ku sipas banorëve të cilët e kishin gjithmonë me një dyshimi për shkak të regjimit komunist, diçka tjetër fshihej, por që edhe sot mbetet mister. Sipas tyre u sajua një histori vjedhjeje të kryqit nga disa djelmosha, të cilët thuhet se shitën kryqin tek një argjendar i huaj, por kjo nuk u besua kur nga banorët, të cilët edhe sot pas shumë vitesh vazhdojnë të besojnë se dikush e pësoi kot, kurse fajtori i vërtet nuk u zbulua kur. E ndërsa kryqi, as sot nuk dihet se ku ka përfunduar. Rëndësia e kryqit lidhet me mundësinë për të patur një jetë të dytë. E megjithatë, pavarësisht përpjekjeve për të zbuluar të vërtetën, gjithçka mbetet enigma. Se çfarë u bë me kryqin historik? Labovitët enda shpresojnë se do shta një ditë kryqi do të rikthehet në vendin e vet, për t'i dhënë formë mozaikut. Por për më tepër, për të plotësuar emrin e Labovës së kryqit. E magjishme, mistike dhe me heshtjen e lavdishme, ajo enda pret kryqin për t'i dhënë formën që i mungon, Labovës së kryqit. Si një nga setet e pazvendësueshme të zonës, rikthimi i kryqit do t'i jepte jo vetëm formë emrit të Labovës së kryqit, por një herazi do të riste edhe numrin e turistëve, të cilët do të vizitonin edhe më shumë këtë vend, të bukur dhe të bekuar nga natyra.